Familjen, o shoku. Po ku ti hakari kush je mër, o pjedh motre, qa ke bo ti mër të qifsha rëft? Me tregun qa kam bo unë, me tregu ti qa kam bo unë, o pjedh motre, ti nuk ke lidhje me mu, ti je mbeturin, a kupton, ti je pjedh rëp shumë, ti je rëp qim, se s'du vetëm me sha, du me fol me argumenta. Ti je 37 vjeç dhe ke ardhë si pjedh motre, rrite gjyshja. Miqe po rrite gjyshja, po i qo dhe probleme edhe gjyshes. O pidh motre, po rri aty te gjyshja të qifsha robt, hani buk me vezë aty, o pidh robsh. A e ke pa në qa shpije je? O të qifsha familjen në pjell? E ke pa ku jeton? O rob qirë? Ti nuk ke as shtëpi, nuk ke as telefon, nuk ke as. Dilje boje si boss. Ti motar qi muti. Unë ta qi, unë nuk e du këtë audiencë, o pidh motre, se unë jam mirë me 3000 veta, fitoj leke, gjona, bëj lojë, kurse tani vetëm po ngjirrem. Ja ta pi dhe i gotë qifsha motrën, ja ta pi dhe i gotë. Ja ta pi dhe i gotë që karikohem tamam, qifsha rëp në pjellë. Se më keni bo me ju qi motrat më dha, si u martova më ja qifsha rëp, kisha qenë dhe një cako beqar, dhe t'ja kisha qi motrat në pjellë, do t'i kisha hy mren në shtëpi, do t'i kisha qi rëp. Mren në shtëpi do t'kisha hy, t'isha beqar, qifsha motrat. Po vetë se më vje keq për familjen, du me shiu kalamajt e bërë. Jam të bo fëmijën e dytë, e më dhimë se kam shumë njerëz te shtëpia që i maj unë, po do t'ju qia motrat mos t'kisha. Pse u martova më ja qifsha motrën t'kisha netet beqar dhe do t'ju qia motra, do t'ju hyja mren në shtëpi. Mren, do t'qia motrën. Qa t'kisha mren në shtëpi, do t'ju qia rob të gjithëve si familje. A more vesh, o pill motrë, do t'hyja mrenër. Mren në shtëpi, do t'qia motrën. O këtë kafsh aty, nuk më hakari ai vjetër, ai vogël, ai madh, do t'ju qia motrat. Po qa të bëj se u martova? E vari kari. Edhe se kur isha beqari, a qiku, atë kari, mu beqari, u qiva motrat, futem burg për qeft karit. Po, u martova, vari karin e hangra. Po do të qi motrën, ty ta qi motrën, për ty e lej familjen rrugëve. Ty ta qi motrën, familjen rrugëve e lej. Ta qi racën mu më pjell, pjell motre. Rëp qim, do audienci, ta qifsha motrën, ti ke vjedh shtëpia bari, jo të qifsha rëp, del tu na bëdhe si burri mirë. O pjell motre, ti, Elhamil Dulha, o ta qifsha racën pjell, nuk je ti për Elhamil Dulha. Ti jo motër qim, je një mashtrus, je një pjell motre, je një rëp qirë, je një çun pasedër, një çun frikacak, një pjell motre, nuk e pi karakteri, acid na boje si serioz. Gucci, erë të qifsha rëp në pill, y të qifsha familjen në pill, ti qifsha ta në shpin ta qifsha. O pjell motra, mos shaj, ikse të qiva rëpt edhe ty, ikse ta qiva motrën edhe ty. Pjell motra, unë me spat në dorë ti më thu mu, mos shaj, ikse të qiva rëp. Ta qiva motrën edhe ty, unë me spat në për dur të pre pem ti, më thu mos pre pemën, ikse ta qiva motrën dhe pemën tate. Pjell rëpsh. Fërshano Barbon, ta qi grun ty, tjetëri, si e ke emrin ti? Si e ke emrin ta shaj më karderin që ke në fis? Si e ke emrin se të qiva rëp? Si e ke emrin ta qi grun e më të fortit që ke? Si e ke emrin? Shkuj me adresën tate, ta qi motrën, hajde, pidh rëpsh. O e Pjetra, o vllaj. Ta qi motrën pidh o dagu, më vdek motra, or nuk jam or as askush, as i fort, as gangster, po kush, o vllaj, kur të preket familja, gjonat, po kush i qi motrën pidh se i jetë kena, arbur, se s'jenë atu x i vari karsa nga kjo jetë, o vlla. Kush? Më shaka grun tjetri shtatzan, o vlla, pa i bë gjorë, më vdek motra, po si kam bë në herë as hak as hile, o shok. O as si kam bë në herë as ju kam fut në herë në tem. Del tu bë, o Semi Dubai, ku je o baca Sem, ta pi god me ex për ty. O Guccio, o të qifsha tan rëp të shpis. O bac ma bo allat, po e shaj pak atë pillë ropshin. Edhe del o bac tu, ka dal tu ja marr karin goj Semit prap, o ta qifsha motrën, Semi Dubai dha buk me hëngër, o rëpqim edhe ja përmyse bukën. Doli i keq Semi, ora, o të qifsha rëpt morin Dubai, dha miliona, dole nga burgu, dha miliona, o rëpqir, edhe shave, tani ja lëpin karin Semi Dubai, nuk ta varë më Semi, o rëpqir. Semit mos ja merr më karin goj se ti shi rëpt, unë jam menaxheri Semit, qifsha rëpt, jam menaxher dhe avokat, kam dy pozicione, pidh rëpsh, mos fol më për Semin, të qifsha familjen pjell, rëpqir, ke bo dhe fmiti tani, je bo dhe me fmiti, pidh motre, do ta qi grun, do ta lej mbars, a e di qa është mbars, do të bëj me çun pidh rëpsh, unë bëj vetëm çuna, sperma ime është vetëm sperm çuna, është qifsha rëpt. Unë kur e derdhi spermën atë çun, nuk ka sperm goce te mu, të qifsha motrën. Sperma ime është vetëm meshkuj, të qifsha rëpt. Po do me ta bë nej çun, më thuj se ke goc. Të bëj me çun, të qifsha motrën, kam sperm që sa herë që qi del vetëm vetëm meshkuj, të qifsha rëpt. Nuk pjedhi femra, unë pjell veç meshkuj. Pu ta qifsha familjen pjell. Hajde o Semi Dubai ta gëzosh.